lajmitrisht gjendetiv dhe kur aktori njohur. Aktori Jefferson Machado, i cili u zhduk 4 muaj më parë, është gjetur i vdekur dhe i varosur në një kuti druri në tokë. 44 vjeçar ishte një aktor i telenovelave që luajti në shfaqjen braziliane Reis dhe gjithashtu punoi në produksion dhe skenografi. Ai u pa për të fundit në 27 janar dhe zyrtarisht që nga kjo kohë u shpalli zhdukur. Nëna e tij, një 73 vjeçare, tha për shtypin lokal se ajo kishte folur për të fundit me të në 29 janar. Në bisedën e fundit me të, mën aktori kishte thënë asaj se po qëndronte në shtëpinë e një shoqe. Ajo ka qenë të jetë shumë e shqetësuar, pasi nuk mund të bisedonte me të për të kuptuar më shumë se çfarë po ndodh. Magaca u gjetë më në fund në 22 maj, kur policët kontroluan një shtëpi në një pronë në Rio dhe zbuluan trupin e ti në një kuti druri. Lajmi për vdekjen u njoftua nga një mik i ti në Instagram me Cynthia Hilsinger, duke shkruar me pikëllim të madh, raportojmë se Jeff u gjeti pa jetë në 22 pesti 2023.